Horoskopi për datën 27 qershor 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi. Si shenja e parë zodiakale në këtë rjet koordinativ yor, për këtë parashikim nga astrologu italian Paolo Fox përcjell në Publial për ju, thuhet se krijimi i një shtëpie të rehatshme ka qenë sfiduese. Nëse nuk jeni të kënaqur me vendbanimin aktual, duhet ta bekoni gjithsesi. Falenderoni vendin për ngrohtësinë dhe strehimin. Më pas, hapni rrugën në një situatë më të mirë të jetesës. Mundësitë e karrierës janë të kufizuara. Mund të jetë më mirë të pranoni një pozicion të rregullt, ndërkohë që po kërkoni punën tuaj të ëndërruar. Demi. Për ju të dashur Dem, parashikohet nga astrologu italian Paolo Fox se duhet i rezistoni tundimit për të sfiduar dikë në një vend publik. Endon se nuk i nënshtroheni i qëndrimit të tij mos përfillës, nuk duhet që të zhyteni në nivelin e tij. Më mirë është të promovoni një program të dizenjuar për të ndihmuar pjesëtarët e pambrojtur të komunitetit. Endër kaq propozimi juaj mund të marrë një përgjigje entuziaste. Gjithsesi mund të jetë nevojshme të anulohet një udhëtim. Kjo është e përzgjënjyese, por nuk ka zgjidhje tjetër. Binjakët. Hedhja e parave në një problem nuk do ta bëja të largohet. Në vend që të humbisni parat në një shërbim takimesh, shpenzojni ato në një kohë me aktivitetet që ju pëlqejnë. Ju jeni detyruar të takoni dikë të veçantë në një klub librash, grup studimor ose dhe organizatë politike. Përballimi një kujtese të pakëndshme është kritike për shëndetin tuaj. E në vend që të pretendoni se çdo gjë është në rregull, bisedoni me një këshilltar për mënyrën se si kjo situatë ka ndikuar në jetën tuaj. Gaforia. Për ju përfaqësuesit e muajit të 7 të vitit, një biznes i nxituar ose partner romantik po thyen shpirtin tuaj. E në vend që të ankoheni vazhdimisht atij, ju duhet ta dilni vetë. Ju keni aftësi të mrekullueshme udhëheqjeje. E ndërkaq përdorini ato për të nisur një biznes apo dhe për të drejtuar një familje. Nuk keni nevojë që dikush tjetër të jetë i suksesshëm. Kjo nuk është një kohë e mirë për të nënshkruar një marrëveshje. Dikush do të përpiqet që të bëjë të ndiheni sikur jeni me façë po përmerrni thërimet nga tavolina e tij. Mbajeni në mend një ofertë të mirë. Ajo mund t'ju nxjerrë nga situata kur të keni nevojë. Luani. Mund të jetë nevojshme që t'i nënshtrojni një program i shërimi. Tërheqja nga jeta publike do t'ju bëjë të vetëdijshëm. Mos kërkoni falje thjesht për qenie njerëzore. Sa më shpejt që të kujdeseni për shëndetin tuaj, aq më shpejt do të ktheheni në rrugën e duhur. Vazhdoni të vendosni një këmbë pas tjetrës. Nëse një punë është bërë tepër stresuese për t'u mbajtur, atëherë lëreni. Virgjëresha. Ju nuk keni ndërmend që t'i lini miqt tuaj për hir të romancës. Rjeti juaj social ka qenë atje për kohë të mira dhe të këqija. Braktisja nuk është një opsion. Një projekt kreativ do të godas një pengesë. Nuk keni të sigurt se cilin drejtim duhet të merrni. Mos e shtypni veten kaq shumë. Ktheheni vëmendjen tuaj në një projekt të mrekullueshëm. Një zbulim i madh do të ndodhë gjatë gjithë kohës që po kryeni një punë të përditshme. Peshorja. Për ju të dashura peshore, në kanalin tonë në YouTube në Publialp kemi sjell një parashikim nga astrologu italian Paolo Fox, ku thuhet se do të jetë pak e vështirë të përmbushni një objektiv karriere me kaq shumë përgjegjësi familjare. Nëse do të ulini në punën tuaj të ëndërruar, ju duhet të delegoni përgjegjësitë familjare të të afërmve. Nuk ka asnjë arsye që të jeni i vetmi që do kujdeset për një të afërm apo dhe për një fëmijë. Ju nuk jeni një bamirës. Akrepi. Nuk do të jetë mundur të zgjeroni horizontet tuaja. Punët e vogla kërkojnë vëmendje. Plotësoni këto përgjegjësi sa më shpejt që të jetë mundur dhe më pas dorëzojani dikujt tjetër. Do të keni kohë dhe durim për të trajtuar siç duhet nisa po ardhur. Roma nuk u ndërtuar brenda një dite. Kjo do të thotë, ju nuk do të merrni shumë inkurajim nga një ekspert. Mos i jepni mendimit të tij shumë peshë. Do ju duhet shumë kohë që publiku të arrijë në vizionin tuaj. Shigjetari.
Mos e ktheni shpinën në dëshirat tuaja sensuale, dhe pse dëshira për të kursyer parashë admirueshme, ajo shkakton pakënaqësi të panevojshme. Ju punoni shumë dhe ju duhet një trajtim i rastit të caktuar. Gëzoni një vakt të shijshëm dhe do mund të bëni një seri udhëtimesh. Paraja është e pakët, duke bërë çmos për të kursyer burimet, standardi i jetesës do të përmirësohet. Ju do të kuptoni gjërat që parat mund të blejnë në vend që t'i merrni ato si të mirë qëna. Bricjapi. Mbajtja e peshës së një partneri të papërgjeshëm nuk ju përshtatet më. Do të arrini shumë duke ecur vetëm. Mos u shqetësoni se çfarë do të thonë njerëzit kur t'i jepet fund kësaj aleance. Ju duhet të bëni atë që është më mirë për ju dhe nëse është e papërqyeshme. Ndaloni vendosjen e qëllimeve të arsyeshme dhe kjo ju kurrë nuk do t'ju bëjë që të jeni një yll. Sepse nuk do të shtrijeni në të. Në vend që të mendoni për sa i përket asaj që është e mundur, ëndërroni në atë që është e dëshirueshme. Ujori. Ju dëshironi një mënyrë të tjetër të mënyrës të më të shëndetshme të mundshme të jetës tuaj. Kjo do të thotë, kalimi i gjithë kohës tuaj në një zyrë të ngushtë nuk do të jetë gjë më mirë për ju. Ndoshta nuk jeni klaustrofobik. E ndërsa nga fraku tjetër duhet të gjeni një punë që mund t'ju lejojë të kaloni periudha të gjata kohore jashtë. Do të jeni shumë të lumtur kur të shpëtoni nga drita të fosforescente, të cilat do t'ju shoqërojnë në një socialitet të një adoptimi të një kafshë. E ndërkaq vizitoni një stre e cila mund të jetë famshme për shpëtimin e kafshëve shtëpiake. Nga situata të vështira, ju do të ndjeni një lidhje të menjëhershme me ato që bëjnë ata. Peshqit. Si shenja e fundit zodiakale në këtë parashikim ujor, në kanalin tonë të YouTube në Publial do të përcjellim parashikimin e Paulo Fox, ku thuhet se është e vështirë për peshqit që të shkojnë drejt romancës kur jeni në një gjendje shpirtërore të keqe. Nëse do të gëzoni dashurinë që meritoni, duhet të keni një pamje më të shkëlqyer. Lumturia është zgjedhje. Kur festoni bekimet tuaja të shumta, ato do të shumë fishohen dhe do të rriten. Një mik i cili është gjithmonë i komplimentuar kundrejt jush do të ketë disa qëllime të fshehta dhe nuk do të jetë i duhur i përqendruar më gjatë me të.